Si data që u përfol më së shumti jo vetëm tek ne, por edhe në botën anëban, ishte padyshim 21 dhjetori ose siç flitet apokalipsi. Sipas kalendarit maja me data 21 dhjetor 2012 duhet të ndodhte fundi i botës, madje u realizuan dhe filma dokumentare e gjithçka tjetër. U përfol se edhe NASA lëshoi një lajmërim ku thuaj se s'do të ndodhte apokalipsi, por errësirë 3 ditore që më vonë e anuluan këtë deklaratë. Gjithandaj në rrjetet sociale dhe në bashkëbisedimet të njerëzve, kjo ishte tema kryesore që flitej. Bile edhe në disa shtete e thuaj se kishte vende që s'do të preken nga apokalipsi dhe njerëzit filluan të paguajnë shuma të mëdha për siguruar vende aty. Por ja që nuk ndodhi asgjë tragjike, dhe sot po e gëzojmë edhe vitin 2013. Si duket, Fisi Maja kishte gabuar sa i përket këtij parashikimi.